Bashkia Malish ka filluar punimet në fshatin Kolane. Në kuadër të katër projekteve që ka ndërmarrë kjo bashki për infrastrukturën rrugore brenda fshatrave, është edhe projekti një prej rrugëve të fshatit Kolane. Punimet në këtë fshat nuk do të konsistojnë vetëm në infrastrukturën rrugore, por edhe në pastrimin e hapësirave publike dhe sistemimin e lapidarit në qendër të fshatit. Një gjë e tillë është bërë me dije nga nënkryetari i bashkisë Malish, Eridion Rustemi. Bashkia Malishit sot po punon për riabilitimin e rrugëve të brendshme të fshatit. Ka sistemim të rrugëve të brendshme, asfaltim, zjerimi këtyre rrugëve, lirimi hapësirave publike nga ndërtimet pa lejë, ka mure mbajtëse, kanale anësor, kuneta, trotuare. Ky projekt është në kuadër të një nismë që ka marrë bashkia për rehabilitimin e rrugëve të brendshme në disa fshatra, në katër fshatra konkretisht, në Podgorie, në Shingjesh, në Poceste dhe në Kolanicë. Nga ana tjetër, kryeplaku i fshatit por edhe banor të fshatit Kolanec, shprehen se këto ndërhyrje ka qenë mjaft të domosdoshme. Pa investime të tilla me fjalë për veç kanalizimeve të hyrjeve të zeza, investime të tjera për rrugën që janë shtruar me çakull, kësuja, ka goxha vite. Këto ishin shumë të domosdoshme për fshatin. Jeni të kënaqur? Shumë të kënaqur. Ujra të zeza vuan mi futën për para i banor, futën. Ta shi, po bëjnë këto gjemët mjetë, të rëbete me asfalt, ne ka i duon. Jemi më regu, për të gjemët, jemi shumë regu. Katër projektet përfshire dhe ndërhyrjet në fshatin Kolanec janë investime me të ardhurat e bashkisë të Maliqit dhe kapi një vlerë rreth 182 milion lek të vjetra. Fshati Kolanecit me rreth 60 familje është një nga fshatrat më të rëndësishëm të bashkisë Maliq, i cili tërheq edhe mjaft vizitorë.